4 të plagosur dhe një i vdekur është bilanci një nate tragjike në kryeqytet, ku në tre ngjarje të një pasnjëshme, dy në rrugën e Kavajës dhe një në qafë Kashari, kanë mbetur të plagosur një efektiv policie, por dhe persona të skeduar me precedent penal, si Emiliano Shullazi, Gilmano Dani dhe Pajtim Serjani, të tre shok me njëri tjetrin. Dy ngjarjet e para janë shënuar në rrugën e Kavajës, ku dy persona janë plagosur, ndërsa njëri prej tyre mbeti i vdekur. Viktima është Arianit Sterio, alias Artur Behar Baze, 42 vjeç. Ndërsa të plagosur kanë mbetur shtetasit Roland Meta, 36 vjeç, punojnës policie pra njësisë operacionale speciale në drejtorinë e përgjithshme të policisë, dhe Pajtim Serjani, 33 vjeç, një person me precedent penal, indaluar në dhjetor të 2009-ës për vrasje të mbetur në tentativë. Paraprakisht dyshohet se në rrugën e Kavajës, pranë rrugëzës Islamalla, ka padur një shkëmbim zjarri në rrethana ende të paqarta, ku si rezultat shtetasi Arianit Sterio, alias Artur Behar Baze, ka tentuar të vrasë me pistolet shtetasit Pajtim Serjani, Denis Ramani, Ditmir Reqi dhe efektivin Roland Meta. Si pasoj e hapjes së zjarrit, fillimisht është plagosur në kofshin e këmbës së djathtë shtetasi Pajtim Serjani, i cili është transportuar për në spitalin universitar të traumës. Gjatë këti sulmi, shtetasi Roland Meta, me detyr punojnës policie, i ka bërë thirje ndalë policia, shtetasit Arianit Sterio, alias Artur Baze, dhe pas këti momenti, ka patur një shkëmbim zjari, nga i cili është gjetur i vdekur në rrugën Himkolli, pran kishës ortodokse nga plag me armë zjari, shtetasi Arianit Sterio, si dhe është plagosur shtetasi Roland Meta, i cili me njëherë është transportuar pranë spitalit Hygeja, ku ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Si pas policisë, nga një analize holësishme e bërë, lidhur me veprimet dhe mos veprimet e punojnësit të policisë, është bërë dhe arestim një flagranci ti. Në dy vendngjarje tek rruga e Kavajës, janë gjetur 4 gzhoja arme të kalibrit 9 mm, 3 gzhoja arme të kalibrit 7.62 mm, një pistolet M54, një armë zjarri tip Beretta, si dhe automjeti me targ AA-417KU. Paralelisht me ngjarjet në rrugën e Kavajës, pak minuta më vonë, i është kryer atentat në qafë Kashari në fshatin Bërzull, rrugës për Nërinas, shtetasit Emiliano Shullazi dhe Gilmano Dani, personazhe të njohura për institucionet ligjë zbatuese. Si pas informacionit të mbledhur deri në këto momente, rezulton se nga dy automjete dhe nga persona të pozicionuar në këmbë anës rrugës, është qëlluar në drejtim të mjetit tip Golf, ngjyrë gri me targ AA-629HR, ku udhtonin shtetasit Emiliano Shullazi, 37 vjeç, dhe Gilmano Dani, 36 vjeç. Për shkak të breshërisë së plumbave, mjeti ka dalë nga rruga. Për pasoj, dy personat kanë mbetur të plagosur jashtë rrezikut për jetën. Burime zyrtare nga policia bëjnë me dije se pranë mjetit të Shullazit u gjetën municione të dy lloj armësh. Jashtë makinës rreth 2 metra larg u sekuestruan 8 gzhoja model 56 kaliber 7.62 mm, një krehër automatiku model 56 kaliber 7.62 mm pa fishek, një krehër pistolete me 4 fishek kaliber 11.2 mm, 4 gzhoja kaliber 11.2 mm, 4 fishek kaliber 11.2 mm. Në brëndësit automjetit janë gjetur 4 aparat celular të ndryshëm dhe në një çantë janë gjetur një sasi prej 7.000 euro, 3.000 dolar dhe një shumë tjetër parash. Në ndyshimin e arsyeshëm se Emiliano Shullazi dhe Gilmano Dani ishin të armatosur, policia i kanë ndaluar këta të fundit për veprën penale të armbajtjes pa leje. Si pas policisë, Shullazi e Dani ju janë kundër përgjigjur me armë autorve me një kalashnikov dhe një pistolet, armë këto që nuk janë gjetur ende në vendin e ngjarjes. Me gjithë provat e mbledhura në vendngjarje, Shullazi e Dani kanë mohuar të kenë qenë të armatosur. Ngjarjet e rrugës së Kavajës dhe atentati ndaj Shullazi mendohet të kenë lidhje të drejtë për drejta me njëra tjetrën dhe dyshohet si shkak kryesor të jetë bërë përplasja mes dy grupeve kriminale. Grupe këto që janë përplasur dhe në vitin 2011.